إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، تشيث الأفدرين التي تقوين الله سبحانه وتعالى أتوى الأفدرين ديم ذا فعلي فضم بريد إكركوين إكركوين بريد الله داي كيشا فدب تونا دا كنب تونا أتوشا وزن الله نكا قشتا هم ndërsa atë që humbej ai nuk ka kusht ta udhëzoj, dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut vetëm pa ortak. Po ashtu dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, lëvdata e shumë dhe shpëtimi i madh i Allahut qof mbi të, mbi familjen e tij dhe shokët e tij, si dhe mbi gjithë ata që pasojnë atë me përpikmëri deri ditën e Kiametit. Të nderuar besimtarë, friksojoni Allahut të lartësuar dhe kërkoni afrim tek ai, pasi Allahu i lartësuar thot në librin e tij: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi wasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. O ju të cilët keni besuar, friksojoni Allahut dhe kërkoni afrim tek ai, si dhe luftoni në rrugë të tij në mënyrë që të shpëtoni. Përsa i përket frikës dhe voçmërisë që përmendet në këtë ajet, ajo është largimi nga kufri, shturja dhe kundërshtimi. Kurse xhihadi në rrugën e tij është përpjekja për të bërë ballë dhe për të luftuar njerëzit e devijuar, ateistët dhe mosbesimtarët. Ndërsa kërkimi i afrimit tek ai është afrimi tek ai nëpërmjet bazave të besimit të imanit, me gjërat që i ka ligjësuar Islami dhe me të vërtetën e ihsanit, pra me shkallën më të lartë të besimit. Kush bën adhurim për të, apo i lutet atij me emra dhe cilësitë atij, atëherë ky është kërkimi i afrimit më i mirë, pasi Allahu i lartësuar thonë në librin e tij: Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allahu i takojnë emrat më të bukur, andaj luteni atë nëpërmjet tyre. Ndërsa kush kërkon të afrohet tek ai me bamirësinë të mirë dhe bujarinë e tij, vërtet ai ka ndjekur rrugën e njerëzve të përzgjedhur dhe me vlerë. Kurse kush afrohet tek ai me lënien e gjunaheve dhe duke punuar atë që e kënaq atë, nuk ka dyshim se ai është në një mirësi të vazhdueshme. Ndërsa kush kërkon të afrohet tek ai në përmjet nevojës dhe varfrisë të ti, vërtet a i ka kërkuar të afrohet e ka i me metodat më të mira, pra duke i shprehur halin dhe nevojën tënde Allahu të lartësuar. Ashtu si kur se ka thënë Musa a.s. Rabbi inni lima anzel të ileje min khajrin faqir. O Zotë im, më të vërtet për çdo të mirë që ti më zbret mua, unë jam nevojtar. Apo si kur se veproj e Jubi a.s. i cili ju drejtua Allahu të lartësuar duke thënë: Anni masani durru wa anta arhamur rahimin. Me të vërtet mua më ka prekur sëmundja, ndërsa ti je më mëshiruesi i mëshiruesve. Pra, në nënshtrim total dhe për ulje maksimale ndaj Allahu të lartë më dhuruar, duke shprehur pra dobësinë dhe nevojën tënde para Allahut të lartësuar, ose duke pranuar gabimin dhe padrejësitë tua para Allahut të lartësuar. Ashtu siç veproi Yunusi alayhi salam, për të cilin Allahu i lartësuar thot në librin e tij: Fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Kështu ai i thirrri në arsira, pra në arsira të pasnjëshme, nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë veç teje. I patmeta jeti, vërtet unë isha prej të padrejtëve. A i kërkoj afrim të kallahu i lartësuar në përmjet të uhidit dhe pranimit të gabimit të ti. Kurse Ademi a.s. dhe Hawa, si kurse të rëgonë Allahu i lartësuar për ta, Kala Rabbena dhalemna anfusana,
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ata të dy thanë, o Zotë ym, ne i bëm padresive të somë, e nëse ti nuk na falë neve dhe nuk na mëshiron, me të vërtet ne do t'jemi prej të humbërve. Pra, kërko afrim të Allahu i lartësuar, në përmjet pranimit të gabimit dhe gjunave që ke bërë, dhe kërkoj ati falje, sepse ai është falës i madh. Ndërsa, kush kërkon të afrohet të ka i, në përmjet qënjeve, krijesave, dhe pozitës e tyre, ashtu si kur se thonë disa njerëz, o Allah, për hir të pejgamberit tënd më fal mua, ose thot për hir të pozitës e filanit dhe fistekut të ti më ndihmo mua, e të tjera lutje të ngjashme si këto, atëherë ai është bidatçi pa drejt. Ai ka vepruar diçka që vjen ndesh me Kur'anin dhe sunetin e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, pra sunetin e të dërguarit Allahu. Kurse, ai që i lutet ndonjë krijesë, qoftë varr apo ndonjë gjë tjetër, apo i kërkon shpëtim atij dhe pretendon se nëpërmjet tij kërkon të afrohet tek Allahu i lartësuar, si kurse veprojnë shumë njerëz sot, atëherë ai është mushrik i vëjtar, i cili ka bërë shok Allahut të lartësuar. Dhe përfundimi i tij është zjarri nëse ai nuk pendohet. Pra kërkimi i afrimit tek Allahu i lartësuar bëhet me ato fjalë dhe vepra që na ka udhëzuar Allahu i lartësuar në librin e tij, apo i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam në sunetin e tij. Kështu që kërkoni të afroni tek Allahu i lartësuar me sejdë, me rukut shumëta, kërkoni të afroni tek Allahu i lartësuar duke lexuar librin e tij me meditim dhe frikë. Kërkoni të afroni tek ai me bamirësi ndaj krijesave, pasi Allahu i lartësuar i do bamirësit. Po ashtu me respektimin e prindërve dhe me mbajtjen e lidhjeve farefisnore, pasi Allahu i lartësuar i mban lidhjet me atë person që i mban lidhjet dhe i ndërpret lidhjet me atë që i ndërpresin lidhjet. Po ashtu kërkoni të afroni tek ai me frikën, shpresën dhe mbështetjen tek ai, pasi Allahu i lartësuar i do ata që i mbështeten atij. Po ashtu kërkoni të afroni tek ai me përmendjen e vazhdueshme të tij dhe me kërkim falje tek ai. Pra, kërkoni të afroni tek ai me dashuri ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me bërjen salavate të shumta për të. Pasi kush bën shumë salavate për të, Allahu i lartësuar i mjafton atij për shqetësimet që ka dhe ja plotson nevojat. Madje Allahu e lavdron atë 10 fish më shumë dhe e bën atë që ai të fitoj dashurinë dhe ndërmjetësimin e tij. Po ashtu kërkoni të afroni tek ai me dashurinë ndaj jetimëve dhe të dobëktëve. Kërkoni të afroni tek ai me mëshirën ndaj kafshëve, pasi Allahu i lartësuar prej robërve të tij mëshiron ata që janë mëshirues. Po ashtu kërkoni të afroni tek ai me pastrimin e krahërorit tuaj nga shturja, zilia dhe urrejtja ndaj muslimanëve. Po ashtu kërkoni të afroni tek ai me këshill dhe dëmshuri ndaj gjitha krijesave. Kërkoni të afroni tek ai duke lënë atë për të cila thret nefsi robi, siç janë epshet e keqja dhe dëshirat e ndaluara. Po ashtu kërkoni të afroni tek ai duke ulur shikimin, duke ruajtur gjuhën dhe duke u larguar nga të gjitha haramat. Kërkoni të afroni tek ai duke bërë sinqeritet, pra duke bërë sinqeritetin të plot vetëm për Allahun dhe duke ndjekur të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam me qëllim që të arrini çdo kërkesë, dëshirë dhe shpresë. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsani wa ashkuruhu ala tawfiqihi wa imtinani. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار بسنتار كركيمي أفريمي تك الله إلى تسوار أشن يتشرشتي برسيلا تندروار ذا غريت نيرزد دواش ذا نيرزد آفرد ما الله نلى تسوار يان أتاشي كان هرت بارد نيستام. Janë ata që të parët kanë bërë hijret. Janë ata që të parët i përgjigjen Allahut të lartësuar në çdo gjë që ai thret.
Ashtu si kur se ka thënë Allahu i lartësuar në librin e ti, was-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Të parët në islam dhe hijret janë të parët në ahiret, pra të parët që do të hyjnë në xhenet. Ata janë të afërtit me Allahun në xhenetet begata. Shumica atyre janë prej të parëve të hershme, kurse një pakis prej brezave të mëvonshëm. Andaj, çdo njeri prej nesh, le të shfrytëzoj jetën dhe kohën e tij, shëndetin dhe pasurinë e tij, për të qenë nga të parët në bindje ndaj Allahut të lartësuar dhe në largimin nga ndalesat e tij. Sepse vetëm në këtë mënyrë shpresoj që Allahu i lartësuar të na bëjë nga pakica e brezave të mëvonshëm, për të cilët ka thënë se janë në xhenetet begata. Ai lutë Allahun e lartësuar që të na bëjë prej njerëzve të afërt të tij, të cilët e kërkojnë afrimin tek ai vetëm në bazë të asaj që ka ardhur në Kur'an dhe në sunetin e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe së fundmi, lutuni Allahun ju mëshiroj për pejgamberin tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pasi Allahu i lartësuar thotë në librin e tij: Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Me të vërtet Allahu dhe malaikët e tij e lavdërojnë pejgamberin. O ju të cilët keni besuar, lutuni dhe kërkoni shpëtim për të. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidul Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, walhamdulillahi rabbil alamin.